Marian, së fundmi e bo i famshëm, që është ta dhe asriti në fillim të emisionit, me TikTok. Çka të tha mendja, pre nga jam syne? Une, që 4-5 vite punoj me fotografi, edhe që është ta kolegja, kom gjithë vetën fotografi. Po. Por, pranvera, gruja eme, gjithmonë ka dashur me bo diçka vetë. Pra, me bo diçka tjetër, ekstra. Edhe një e cukra jo që më kam bështet në gjdo gjo, edhe unë jem gjendje me dalë jashtë vetës për gjdo gjo që për pranverën është okej, okay, është e lumëtur, edhe bon matë panvorë. Kështu që arsyeja që ja ka njësë pranvera, ose ja kom njësë une me të është thjeshtë që kom dosh me përkra dhe me mbështet në atë që ajo e dënë. Kështu që kjo është arsyeja që realisht pranvera ja ka njësë, por tash kush po i bën skenarët, kush po i bën këto se gjitha janë me skenarë këto gjëra. Dhe më thonë e ideoni, e planifikoni. Që ato që janë realisht, po thonë është i surpriza, është i befasi, ato janë gjitha të bëme aty pra aty, për shkak që me rujtë originalitetin. Por, në këto tjera të ndoj bashkë, na jeni a bashkë komplet ditën, kemi kohë shumë bashkë, është që komplet ditën kemi ide të ndryshme. Ata publikojnë për audiencën atë muhabetin me babën e pranverës. Po, ajo është... është video me vjehrin. Po, me vjehrin e kena bu një TikTok, ato kom... A e dinta apo jo? Po. Ajo si e binde? Jo, nuk e zërë me bindë, po mëndoj ajo shumë njëri cool edhe kom shumë shok, edhe vi që thama të abojmë një video bashkë, edhe ka pranu, kështu që... Ok, ta ndjekim edhe për zonjat këtu edhe për ne me zë. Pa e prangore, më shumë. E kjo që ka jeme apo gatuma, apo i bon punë të shpisa? Po, tri herë ditë për gatit, pite, flia... Po, se... Ja, kështu. Kështu ke i snisit, a na e kemi qika dhe zhojat. Po, ja, kom shtu për bes. E di pasha, zotëm. Ta mlerës. Më nërkofre pitë. Kjo video ka morë në 2 milion shikime, është bërë shumë e famshme, por jem shumë falendërues pranverës dhe familjes, për shkak se e kom mundësinë që me bëj diçka nashti jo të zakonshme për moshën e babës pranverës, por prapë me kalu shumë mirë edhe më konë gjithçka okej. Ka të ranë me në pitja e flia? Po ato e në pak ma tradicionale. A ka bërë në herë pranverë, a kur? Allah, në nësë besaj. Jo, heqë, asë nësë besaj, asë nuk e besaj që ka përë. E kështë që, që kjo është, po mëndoj, pranverë ka dosh me bukë. Ta, i ka shku mirë, edhe në fund ditës, po ka edhe fitim. Kështë që pëse jo. Oke, që a i bjenë po ka fitim? Po ka fitim, po mëndoj, material. TikToku. Varsi se ti qyshe e selektorën, për shemull, ka disa mënyra se ti mund është me fitu duke lujt me njerëz, por aja për mund nuk është shumë e arsyshme, por mund është me bashkëpunu me bizneset ndryshme edhe i me reklamu ato. Okay. Edhe merë një pagesë saktume për gjitha ato që i reklamon.